Politikanë në ndërkombëtar dhe vendas kanë përgjegjësinë që të dy komunitetet në Mitrovicë të jetojnë së bashku në harmoni dhe paqe. Është shprehur sot kështu presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, Ruperes. Së pari kanë nënvizuar ai duhen çarmatosur të dy komunitetet, të gjendet një gjuhë e përbashkët dhe vendimtarët do të jenë zgjedhjet që do të organizohen vitin e ardhshëm. Por vjoj Ruperes duhet të respektohet vullneti i lirë i dy etnive, pra serbëve dhe shqiptarëve. Duke u ndalur tek misioni i NATO-s në Kosovë, Ruperes tha se forcat e KFOR-it do të qëndrojnë në Kosovë për një kohë të gjatë. Ne fituam luftën, u shpreh ai, tani duam të fitojmë paqen, e cila nuk mund të arrihet nëse nuk zhvillohet një shoqëri multietnike. Ndërsa për rolin e NATO-s në Shqipëri, Ruperes siguroi se do të bëhen gjithçka është e mundur për të ndihmuar shqiptarët të kalojnë problemet e vështirësitë e tyre. Ne shpresojmë, ka përfunduar Ruperes, që Shqipëria do të ndërtojë demokracinë solide dhe mendoj se politikanët shqiptar janë të gatshëm ta mbajnë këtë përgjegjësi.